Regull, vjoj me programin tashmë, në Skype duhet kemi në të momente Eklea Omerin, që është kampione në sha, në zonë, se ok, Eklea, mirë më në gjes, mirë se erën program. Më në gjes. Shpresoj të të kenë gjetur mirë këtë festa dhe gëzuar. Gëzuar dhe jo. Atëherë, do njemi pak me ty, jam vërtet kurios të di se si është jeta e një vajze e cila e ka nisur shahun që në moshë të vogël, mos gabofsha 6 vjeçare, në një tradit ku shahu është shumë i rëndësishëm, në një familje ku tradita e shahu të shumë i rëndësishme, më sakt. Po, unë e kam filluar shahun që në moshën 6 vjeçare, duke marrë pjesë në një kampionat kombëtar, ku isha nuk di as të shkruaja lëvizjet, dhe aty ai kampionat ishte një shtys për të stërvitur, për të marrë me shahun më seriozisht. E kuptoj. Po, të dëgjoj. Po. Jam stërvitur me profesorin tim Dimitraj Zame, ku kam filluar stërvitjen ditë për ditë dhe më pas kam marrë pjesë në çdo kampionat kombëtar ku kam dalë kampione femrave deri më sot. Deri më sot që e vërtet një kampion edhe po mëson edhe po stërvitet shumë për të qenë gjithmonë në vend të parë. Kam qenë vërtet shumë kurioz gjithmonë të di, shahu është i vështirë? Është i vështirë shumë? Po, shahu i vështirë është, por ka dhe anë shumë të mira, të zhvillon trurin, të zhvillon imagjinatën, të kalit durimin. Ka shumë të mira. E kuptoj. Kush ta ka mësuar? Më trego pak tani. Kush ka mësuar shahu? Qëllim, vlezit, kur isha unë rreth 3-4 vjeç, po i shifja duke luajt një lojë miqësore në shtëpi. Dhe mua më interesu, kur isha e vogël, më interesua shumë ata gorë. Edhe duke parë, duke shkuar në kampionate me ta, kemi arritur deri këtu. Okej. Mirë, ty të duket një sport shumë i veçantë, do më thënë, do kishte një sport tjetër që do ta lije shahun për të, apo zë një vënd shumë të rëndësishëm tashmë shahu në jetën tënde? U mendoj se shahu është një sport shumë i veçantë dhe jam shumë e lumtur që kam shpenzuar kohën e lirë me të dhe nuk do ta lija për asnjë sport tjetër. Mirë, ti sa vjeç je tani? Më falë që të pyes. Unë jam 14 vjeç. 14 vjeç. Ka shumë 14 vjeçare të cilat merren me shah sot për sot? Se është ndryshe koha e ditëve sot, me ka shumë mosha jote, mosha adoleshencës, kanë interesat të tjerë, ku di unë TikTokra, Instagramra, apo gjërat të cilat janë të konsumit të përditshëm, dhe shahu bën pak përshtypje. Ka shumë, ka fëmijë të tjerë të moshës tënde të cilët realisht e duan shahun dhe luajnë, apo ti je vetëm? Por në qytetin tim është edhe një shoku im i cili merret me shah, por ka dhe moshatar të tjerë që luajnë merren me shahun. Dhe thënë, janë, tisa. Ka, kjo do të thotë që ne kemi një shah të mirë cilësor, pra kemi një sport të mirë të shahut në vëndin tonë? Po, të themi që kemi një nivel të mirë, rreth tek mosha ime. E kuptoj, të mosha jote, pa sigurisht të mosha jote janë më të mirët, asë nuk diskutohet kjo, ata janë më të mirët se zbonë. Cili ka qënë çmimi i parë që ti ke marë dhe çmimi më i fundit? Më trego pak. Tani, çmimet e mija janë shumë, por të përmendim ato më të rëndësishme. Ja, prit një herë të themë një sekond, ti ke marë pjesë në kampionatet që zhvilloi në Durrës, zure vendin e dytë atje dhe çmimin më të mirë si lojtarja më e vogël, më me shumë pikë një herë, po e nisim që nga këtu çka ka mund të shkruajtur, pastaj më hiqe më shto ti. Kam përshtypjen do shtosh, as nuk diskutohet. Në moshën 9 vjeçare ke filluar stërvitjen pra rregullisht dhe nga mosha 8-14 ke dalë kampione për kategoritë përkatëse kombëtare. Për të përmendur është Olimpiada Botërore që u zhvillua në Indi ku ke qenë pjesë e ekipit kombëtar të femrave dhe në Indi ke marrë medaljen e artë për kategorinë C. Pastaj kampionati ballkanik ke zënë dy vende të treta për disiplinën Rapid dhe Blitz dhe së fundmi kampionati ekipor i Shqipërisë, ku ekipi i Butrintit, ku ti je pjesë, apo jo, doli kampion, dhe ti ke marë çmimin tavolina e 5 më e mirë, ku Butrinti u shpal kampion. Jam i sakt?
Po, shumë i sakt, por për Por. të përmendur është edhe kampionati që u zhvillua në 2021 vjetë, do të thënë në Ver, ku unë dola kampion e Evrope për moshën U13. Tek U13, po, shumë sakt. Çmimi i parë që ke marrë, çfarë emocioni ka qenë? Më trego pak, herën e parë që ke marrë një çmim në shah. Po, si gjithmonë, kemi shumë emocione kur marrim një çmim, dhe unë isha 6 vjet atëherë. Imagjinoja. Ishte një gëzim shumë i madh. Gëzim i madh. Kush nga çmimet që ke marrë deri tani të ka emocionuar më shumë, të ka bërë të ndihesh më krenare? Tani të gjithë unë e di që janë shumë të rëndësishëm, ëh, dhe të bëjnë krenare, po njëri prej tyre kam përshtypjen do jetë më i veçantë, që ti thua, "Okej, ja kam arritur kësaj dhe e mendon gjatë gjithë kohës." Besoj, duhet të jetë ose ku kemi dalë kampion kombëtar për Shqipëri, me thënë kampion për ekipin e Butrintit, ose ajo e Olimpiadës Botërore. E kuptoj. Çfarë duhet të ketë një shahist i mirë? Përqendrim, qetësi, zgjuarsi, teknik, më shpjego pak këto. Po, një shahist i mirë duhet të jetë i mirë në shumë në lëndë të shkollës, të cila është matematika. Po më të themi, do të jetë shumë i durueshëm, do të ketë imagjinatën e zhvilluar, do të jetë i përqendruar mirë, mos të shpërqendrohet lehtë. Me që më përmendë shkollën, dua të të pyes, të ka penguar në shkollë apo të ka ndihmuar marrja me shah? Në fakt, Marja me shumë ka bimuar shumë në shkollë, që do të thotë, shokët e mi më përkrajë shumë, më lëvdojnë, po dhe shau më ka ndihmuar gjithashtu dhe me lëndët e shkollës, si që pash matematika. Matematika. Shau, matematikë është në vetë vete, dhe bëthën du t'i logarisë shmira të lëvizjet, ha? Po, duhet të logaristi në çdo lëvizje, të më thënë, në qofë se unë e bëj këtë lëvizje, qëfar më të bëj kundështari për ta kundështuar këtë lëvizje? Pra, du t'i esh pak parashikuese, praktikisht i bje. Po. E kuptoj. Shiko, ti rrjedh, si që thash, dhe ma shpjego pak të lutem, nga një familje me traditë familjare, vlezrit e theve ti, unë shikoja vlezrit, që luanin shah edhe sigurisht që të filloj pasioni. Nuk e di, ti luan me vlezrit her pasere? Në fakt, me vlezrit luaja gjithmonë kur isha pak më e vogël, Po po tani? tani nga që i mund gjithmonë nuk duam të luaj me mua. Pse i mund, se sa doja të të pyesja, kush të mund e kë mund ti gjithmonë, i mund gjithmonë të... A? Po, dhe njëherë më të pyesë me një barazim me vllajin, Ashtu, ë? Që është 10 me një. Okej, 10 vjet më me barazim, në rregull. Shiko, për mendimin tënd, kush është lojtari më i mirë në familjen tënde? Tani e thuaje, unë thuaj. Po pra, unë, por edhe vlezrit, edhe mami, edhe babi luajnë mirë, por tani duhet të themi një, kështu që unë. Ti e, pra, të themi të vërtetën atë që është, ti e lojtarja më e mirë në gjithë familjen. Shiko, Eklea, jam kurios të di se si e mendon të armën tënde në shah. Ti do të vazhdosh, nuk do të alesh asë njëherë, do ecësh për para, do stërvitesh, do bësh përbaldje me shahistë të tjerë, pra është një gjë që ty të pëlqen shumë dhe nuk e mendon ndo njëherë që të tërhiqesh nga ky sport. Besoj se Shan do ta vazhdoj deri sa ta arrij normën më të madhe, e cila është titulli i Grandmaster, ku Grandmaster është kampion bote. Okej, pra do të kemi një kampion e bote, Po, dhe pasi ta arrij kulmin, ku të themi ta arrij një elo maksimale, titulli Grandmaster, mendoj të bëhem trajnere e të stërvis kampion të tjerë. E kuptoj, të kontribuosh për të rritur kampion të tjerë. Aktiviteti ytë më i afër tjetër, cili është tani në shah? Ke në plan diçka këtë kohë të fundit? Po, në datën 8 deri në 11 dhjetor do të marr pjesë në Maqedoni, në Tetov, që është kampionati ballkanik evropian,
ku Shqipëria do të marë pjesë në një ekip me 4 ose 5 lojtarë. E kuptoj, dhe aty do jesh dhe ti, dhe ne jemi të sigurt që do bësh shahmate pa fund, atë fund. Faleminderit shumë që ishe në program dhe shpresoj të dëgjoj sa më shumë të flitet për ty, për këtë sport i cili realisht është shumë i mirë dhe mbi të gjitha kemi kampion si Eklea, të cilët na nderojnë. Faleminderit shumë, të përshëndes. Atëherë kemi qenë me Eklea Omerin, që është kampione në shah, ju kemi njohur pak me të, na bën krenar, jo vetëm në vendin tonë, por edhe jashtë vendit tonë për sa i përket këtij sporti. 29 është ora, 9:29 është ora eksakte në këto momente. Reklama dhe rikthehemi pastaj. Kur të rikthehemi, do jemi në kuzhinë, se më pret Lorenca.